Superliga e këtij sezoni po vuan mungesën e sulmuesve Bombera. Ka mbetur edhe 16 javë për të luatur dhe golashnuesi më i mirë deri tani është Ibrahimi Kuksit me 10 gola, 5 prej të cilëve me 11 metrësh. Arsyen e tregon Dorian Blyk Bashi, një prej ish futbollistëve më të suksesshëm në Superligë. Mungon Salihi, Sinani, Xhafa, Fortuzi, nuk mund vinë gjithmonë golat nga mesfusha apo nga mbrojtja. Dhe për ne mendoj që klubet nuk kanë bërë gjithë të duara në këtë pikë. Rekordin e golave mban Vjoresin Sinani me 36 të shënuar në një sezon. Mungesa e gjetjes atyre që cilësohen si sulmues race i ka bërë skuadrat që të mbështeten më së shumti tek loja ekipore. Këtë e ka arritur më mirë Vllaznia. Trajneri përdoret me lojtar, mund të themi mesatar dhe mbimesatar, donse nuk kanë një emër të përveçëm. Janë aty ku janë sot dhe besoj me merit dhe shpresoj që të vazhdojnë në këtë lloj ritmi që në fund fare të arrijnë sillimin e vet që kanë titullin kampion. Dorian Blyk Bashi ka veshur fanelen e Vllaznisë dhe të Partizanit, me vështirësi gjen dallimin mes të dyjave. Kam kujtimin më të bukur si nga Vllaznia dhe nga Partizani, janë dy tifozëri më të mrekullueshme të Shqipërisë. Partizani ka diçka më shumë këtë sezon. Kushdo që të dalë nga këto dyja, do jemi lumtur, sepse edhe Vllaznia mbas 20 vitesh, them se meritojnë që të dalin kampion. Do jetë shumë e fortë deri në fund kampionatit. Dhe fitof më miri. Vllaznia dhe Partizani ndahen vetëm nga 4 pikë në renditjen e Superligës dhe rivalizojnë për titullin.